Kush është më e rëndësishme, dashuria apo paraja dhe pse? Dashuria është më e rëndësishme, sepse më sa kemi mësuar në shkollë, paraja dhe zhvesohet dhe më vlerët, dashuria vetëm shtohet, asnjëherë s'e shteron. Dashuri normali, se dashuria është të gjitha. Në mes dashurisë dhe paras, këto preferoni dhe pse? Dashurin patjetër. Pare e botë gjitha më? Pare e botë gjitha, qa dashuria, vetëm leku. Edhe para, edhe dashuria, po më shumë dashuri se sa para. Paraja nuk është gjithçka. Dashuria është gjithçka. Paraja është asgjë hiç para dashurisë. Dashuria për mua. Pse? Sepse dashuria prodhon para. Paraja e cënon dashurinë. Dashuria. Pse? Se njerëzit duhet të duhen. Duhet më shumë dashuria se paraja. Paraja shkon e vjen. Dashuria ç'është ka paraja? Me para nuk mund të blihet asnjë gjë. Të dyja janë të lidhura bashkë. Një prej tyre këtë do zgjidhni? Të dyja. Të dyja. Nëse do duhet të zgjidhni një prej tyre këtë do zgjidhni? E, unë dashurinë kam qenë. Dashuria është më rëndësishme se para. Paraja vjen e shkon. Dashuria. Se dashuria? Po dashuria, sepse dashuria mbi të gjitha. Paraja sot e ke, nesër s'e ke.